Qa kam bo mërë unë me këtë E qiti mikrofon? vete, më e farë budalla. Kush? Ma bëni Tonit që... I thash Tonit, "Oh my God", se e ka pakesën kishë të mijat, kur e këqyra emrin Artan, thash, "Fuck", e këqyra Tonit, thash, "Oh my God, na kanë sjell partner look, a din, na kanë sjell të njëjtën, a din çka më bëni budalla?" Më tha, Po, kësi me Benitën i kena bli ma për para se me një mbik i kena bli të njëjta." Bro, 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 bro. Wow, that's a bomb. Pse, a i me mu shumë rëshet? Oh, that's a bomb. A big bomb. The thing is që qëta mi ka sugjeru dhe mu ndikojsh me collab. I was like, Yeah, it was crazy. It's nice. Edhe Ama, shit, atë kujtojt ditën e parë kur kena folë për shkurtën e Benitës që fillon me nejt bashkë ditën e parë, që të thash, "There's a game." Stop, just to be clear, edhe ti kjarë që aty, do me thonë, po kjo ta e bujnë, se dina që ka folë, bro, e ka bujnë ballë Toni me Benitën, se që i thamna, që ta t'ja pe bëj shpin lëmsh, që erdhe dhe ti Sa? shkurta që na tha te kuzhina, ta pe bëj shpin lëmsh, Po. që ja bënem na, bëne ma mirë ti vetë, se le të me ty, a din Merita që e ki bu se të na në ngjyj neve, kështu, that was all. Po. But she added Toni. It's all good. And it feels bullshit që ta shpjegoj këtë sen. No. Oh, unë e vesh ta thash se unë mos harro që unë asaj nuk i besoj. Kaq. No, I trust her so well. You trust her? Po, edhe unë. Ek, be. A fule në isa nga bëma, a bon? Jo, që. Ja, ma një një cigare. Po, cilat don? Cesa. Na i lirit ja mori tezjen duket. Va, ke çakmak? No, Ja, shtrimi e ka. He, a fula në isa nga bëma fajn? I thash edhe Hiq. Benite, që ki nevojë me fol më sqaru se mu do. No, One kush ma one ka thing, one drejt thing. natën dolce. Yeah. Ej, I thash, Qum, qum. E po, Benita besoj në ti fuck kësaj. Ja, i thash, më do thash, a ki nevojë mos sqaru në isa? Thash se më do se i prek për fjalëve të mia dhe pse s'është që s'ta kum thonë ma herët në fytyrë se këtë muhabet e kum pas me Benitën ja kum thonë në fytyrë. Edhe ma boni tha, "No, e kum pas se ty s'llogariti se Oh, no, ti edhe that nëse më was gjuhesh, unë qatë që jam një keq, sa nuk ta kthej për çata nuk llogariti." Ama jo, ka shumë I thash, inat me ty. më do shumë aftë. Më ka dëkson të që ka inat. Seriously, Një unë po ta them kështu për zemër, inshallah që ashtu edhe del, nuk kam inat me ta. Nuk çka? Thjesht nuk kam inat me ta. Ti Thjesht jo, që ajo po besoj. puna, që ajo puna, nuk, ta kom spjegu shumë mirë. Amo inat me ta nuk kam. Amo ajo, A pa qetë cigare? Po në ta qesë.